kampionati kombëtar të basketbollit në kategorinë e parë vjen sfida numër 4 midis skuadrave kryesuese, Studentit dhe Teutës. Çfarë mund të bëjë skuadra e Henri Mojës për të arritur një fitore ndaj Teutës së Abrazhdës? A do të arrijë kapiteni Pasha të udhëheqë shokët e tij në një tjetër fitore kundër rivalit Arionel Lame? Të shtunën drejt për së drejt nga Aslan Rusi, në orën 19:00 starton sfida, si gjithmonë live në Telesport.